zoti kryesuesi i seancës, zonja deputete, zotëri deputet. Tre orë më parë unë shtrova disa pyetje fundamentale kreut të ekzekutivit dhe të Partisë Socialiste dhe ai lundroi në detin e gënjeshtrave nga një cep në tjetrin, por nuk thej asnjë përgjigje për problemin më themelor që është që pritet sot nga ky parlament, nga këto forca politike, problemin e reformës në drejtësi. Reformën në drejtësi me shumë të drejtë kanë konsideruar dhe konsiderojnë reformë gjitha reformave. Reforma në drejtësi sot të dashur miq absolutisht do të ishte në zbatim e sipër. Në qoftë se një njeri i vetëm nuk do ishte i tmerruar prej saj, nuk do mirte pengate dhe ky njeri ishte Edi Rama. Ju mund të më thoni pse bën këtë akuzë? A mund të bëj një pyetje të dashur miq? A nuk ishte ky zotëri që 5 muaj rjesht nuk pranoi kursësi të çelte gojën dhe të fliste njëherë për dekriminalizimin? A nuk ishte ky që s'pranoi kursësi të procedoi me këtë ligj? Dhe në fund u detyrua, pasi e vonoi 5 muaj, të ulet në konsensus, në proces të konsensual dhe ta përfundoi. Të njëjtë gjë identike bëri ky zotëri në reformën për drejtësi. Të njëjtën gjë. Futi papagajt e tij brenda dhe jashtë, individ të ndjekur nga shërbimet shqiptare për lidhje me Beogradin e tjerë tjerë, po eksakt, vitën 19 ka memorie shteti, cili doi të bëjnë artikuj se Rama mbështet reformën dhe ky se mbështet reformën e tjerë tjerë, dhe mendoj se në këtë mënyrë, me fantazinë një cmuri, do mund të mashtrojë të shqiptarët dhe botën. Po laqë, gënjeshtra i ka kam të shkurta. Opozita prej 5 muaj ka deklaruar që ne jemi të gatshëm të punojmë me atë formë pune që është përdorë gjithnjë në këto procese, reforma konsensuale. Dhe kur opozita për një qeveritar që ka minimumin e minimumit të sensit të qeverisjes, nuk ka fat më të madh kur opozita të deklaron dhe të afrohet për konsensus. Fati më i madh për një qeveri të punoj me opozitën për konsensus është arritja më e madhe. Por, zotëria e tij nuk do reformë. Ky e din. Kam qenë kryeministër, kemi punuar me te 3 muaj me konsensus. Çfarë do thot ajo? Do thot që në mënyrë absolute nuk i kam imponuar dot as edhe gjën më të vogël. Pra, kreu i opozitës asaj kohe ka miratuar ndryshimet që ka dashur. Dhe në këtë kontekst, ato ndryshime janë më shumëti të tija, të dashura për ti, se sa unë kisha dha gjendë tjetër që a i se pranoj asni. Por këshu është konsensusi. Konsensusi është, do bijem dakord për ato që bijem dakord. Dhe këto janë gjithi më mirë, se çdo gjë tjetër. Zoti Rama refuzoi në mënyrë të përditshme. Dhe mendoj se duke nxitur çakej, papagaj në media, të thonë se ky e donë, ky se donë, ky e donë, ky se donë, do të dali vetë me flamurin e reformës. Doli, po me flamurin e zi të saj. Doli vërtet, por doli me flamurin e zi të saj. Ja që erdhi momenti, Venecia dha të gjithë ekspertizën, krijoi një grup mekatarësh,
ekspert, të cilë shihin vullnetet e tyre, shihin reform pozicionet që do mirin, dhe jo reform e drejtësis, si që duhet Shqipëris, si që duhet vendit. U desh që të virin rekomandimet e Venecias, u desh që të vepronte përsëri me kulisa, si të veproj, duke përgatit draftin e pa e famshëm të 28-29 vjetorit, që të hiqë të maskën dhe dilë të cili është. Tani, Komitetin Ndërkombëtar po e realizon, qartësisht po e othemur ju këtu, se kush po e pengon, dhe kjo kohë do përfundoj shpejt. Do detyrohet, pasi e mbajti peng muajt e tërë, të kthehet, sepse reform s'mund të mbashtrosh njeri, mund të mbashtrosh njerëz këtu, fanatik të verbër, që bëjnë reform me 64 vota, reforma s'bëhet as me 64, as me 84 vota, reforma bëhet me 94 mbi vota. Ideja kriminale e ti, se do blej 10 deputet të opozitës, që e përhapi kudo, tregoj vetëm ftyrën e vërtet, dhe të papërgjeshme të ti, dhe mos dëshirën për reform. Edhe njëherë, i bëj thirrje zotërisë, ti përgjigjet thirrjes kryetarit të Partisë Demokratike, që ja përsëriti dhe dje, dhe tulet, mos humbim kohë, të ulemi dhe të nisim punën mbi një reform të vërtet në drejtësi e cila nuk mbajnë parasysh surrelin, as pallatin pas një faturë, por mbajnë ligjin dhe drejtën dhe barazin para ligjit për shqiptarët. Zonja dhe zotëri, sot këtu është një debat mbi abuzimet masive të kësaj majorance, të kësaj qeverie në koncesione, apo të qeveris rama kokdhima në koncesione. Qeveria rama kokdhima është qeveria e hajdutve të shtetit. Është qeveria që ka vjedhë në një vit më shumë se të gjithë qeverit e marrëz bashku një 25 vite. Ju dilni këtu dhe recitoni gjërat pa imagjinueshme. Ju ngri këtu dhe dilni vrerë ndaj koncesioneve hidrocentrale, të cilat përbëjnë suksesin më të jashtëzakonshëm në historinë, jo qeverisë shqiptare, por në historinë një qeverie. Janë 161 kontrata të firmosura për 430 hidrocentrale, të cilat derdhin lumej dhe burime ujore, që derdhin miliarda metër kub ujë në detrat e vendit pas një vlerë. Në shekuj dhe miljeqar, vazhdonin rjedhjën e tyre, duke dhalë më shumë të i përmbytje, por jo në i vlerë tjetër. Ky ishte parimi, që ne vendosëm t'i kthejmë ato burime ujore në burime elektrike. Dhe gjërë sot, as këta as papagajt e tyre, nuk kanë treguar qovë dhe një kontrat të vetme që ka qenë me shkelje. Një të vetme. Dhe unë nuk them që s'ka. Jo morja, se 400 sa kontrata dhe mund ketë. Po s'kanë qenë të zotë. Një të vetme. Se kjo ka shkelje. Po këtë farë soli kjo? Kjo bërë të zbarkojnë në Shqipëri kompanjë një shqibotës. Si të shtatë krafti. I Norvegjisë që po përftani në shkurt mbyll banjin. Fillon mbushja e hidrocentralit. Fillon mbushja e hidrocentralit. E rezervuarit. Dhe vazhdoj nërtimet në Moglicë. Në tetorin në nori fillon prodhimin banjë. Në këto hidrocentrale, qeveria shqiptare haxhon as një qindarë.
Në këto koncesione, të dashur qytetarë dhe qytetarë shqiptarë, ju taksëpagues shqiptarë nuk harxhoni asnjë qindar. Përkundrazi, përkundrazi. Në rreg, në skedul, në agjendën ndërtimit tyre, punësimi në këto hidrocentrale do të arrinte në 20 gjerë në 32.000 punojës në vit si pas agendës në të kataran të vendit. Në të kataran të vendit. Në Alpe dhe Cemi tek burimet ujore të jugut. Me këto kontrata të dashur qytetar, në këto koncesione, shteti shqiptar nuk investon të 100 dark, për kundrazi. Gjithë ta punësuar merrin rroga çonin shtëpitë e tyre, paguonin sigurimet shoqërore taksa, paguonin sigurimet shtetësore. E gjithë kjo energji, përveç fisë koncesionare, paguon të taksa të prodhohet. Po cila tjetër? Po duhet ja u shpjegosh. Se këta se morin gjavesha, më thapë. Pse bërat Fulbrighti? Po. Pas 25 vjeç, pas 30 vitesh, ato kthehen bën pronë e juaj atë dashu gjëtarë. Këto hidrocentrale bën pronë publike. Dhe i shisni ose shesim për sëri. A e kuptoni ju? Sektori privat investon në to të paktën 4 miliard euro, minimumi. Dhe pas 25-30 vitesh, shumica dërmuese tyre janë pronë publike, dalin përsëri në treg dhe fitohen në ato vite sasira shumë më të mëdha. Po përveç kësaj, në këto hidrocentrale, plotësohen nevojat energjetike të vendit. Nuk importohen. Hajdutët do një import, sepse bëjnë pazare me energjinë që blejnë. Kurse të ndeshmit, ata që shohin balancin tregtar të vendit tyre, ata duen prodhim, prodhim dhe sa me shumë prodhim në vend, në mënyrë që të mundësisht edhe ta pozitivizojnë balancin tregtar. Që është nga problemet më madhore të ekonomisë. Që nga problemet më madhore. E kemi kompensuar me remitencat e emigrantëve. Po do shini se është problemet të mëdha do kishin shqiptarët nga kjo disbalancë. Këto janë koncesionet për cilat ne ndjehemi krenar, sepse ajo ishte infrastruktura energjetike më fuqishme. Rritej me 3 herë prodhimi energjisë elektrike nga burimet ekzistuese ujore. Vetëm një treta ishte e shfryzuar. Për 30 vite me radhë ishte ndërtuar një burim energjetik i vetëm. Nga 2007 a gjerë sot janë ndërtuar mbi 105 burime, 5 hidrocentrale. Dhe janë në vjetra tjera që do hynë funksion. Asë një investim të hujë s'keni siguruar dot. Çdo qindar që investohet është e qeverisë së përpashme. Çdo qindar. Njërë absolutë, më gëzojmë, nuk kam keqardje, po është të mërshme kur me ndonë, që në 2 vjetë. A e dini ju, mërë zotëri? A e dini ju, se keni marë në 18 muaj 130 miliard lekë borgë? A e dini ju se në shtatorë të vitit 2013, borgji i 20 viteve i Shqipërisë ishte gjithsej 870 miliard lekë. A e dini ju sot sa është sot? 1 trilion e 100 milion lekë. 1 trilion. Keni kapur trilionin pa 1.000 miliard që me datë 1 mars të vitit 2015. A e dini ju mërë? A keni ju një sens për të krahasuar gjëra? A ka gjë më të dhimbshme
të mendosh se qeveria e parë demokratike e këtij vendi 92-96 që kishte një buxhet absolutisht 10 herë më të vogël se ky buxhet. 10 herë më të vogël, minimumi 10 herë. Ja doli në 4 vjet të ndërtoj një segment autostrade 5-6 kilometra dhe një rrugë për 70 kilometrash fushkruj milot në dy korsi. Po, po, sa është ajo? Më falë, mund tjetë më pak, 20, mund tjetë 20. Rruga milot, rrugë, mund tjetë më pak, rruga milot, laqë, milot, laqë, milot, urematit, është ndërtu e tëra nga qeveria e asaj kohë. A e dini që stregoni do të një kilometr rrugë, por ria me një ambasador para të sa ditë. Më tha si ka mundi që ndodhë këtu. I thash këta do hynë dhe do të dalë nga historia si qeveri e vëcëve dhe tualeteve, e banjove, e zyrave, e ndërtesave të tyre, pa bërë asgjë për qyvetarë. A e dini u më zotri, se kam këtu borxhin, e kam këtu borxhin, i kam të gjitha, se kur e dorzuam, 62, zbashku me depozit, me garancit, 62.7% të GDP-s. Sa e keni sot, mo? 73, thot Komisioni Europian, 0.7% për 74%. Mërë. Pa ndërtue, vetëm vjedh. Erdhëm dhëmë mikëm. A e dini u më zotëri? Që në aferat më të mëdha dhe në emri vlaut kryeministri. Ju mund thoni ka tendencë, jo më s'ka asti tendencë, absolute. Po pse nuk i dhirë të emri vlaut kur vlaut si shte këtu më thoni pak? Dhe në bashki? Po pse është dhe emri i vlaut ati aty, po i del vetë emri ati? Vlaut Beqes e ka vlaut, edhe ka njëri korekt. Pse nuk del emri ti? Zden, sepse vjetë për vetaj, nuk vjetë për vlarë. Kjo shumë e njërë. Po kujdo të thoni mor ju për, kujdo, po ju një këtu 10 doktor në këte. Po e di mor që kapi nuk e bën asë një vend në botë. E bën një vetë një vend që kapi që do në të vjetë qëtartë dhe janë këta këtu. Sepse, absolutisht jo, gënjeshtër fund në krye, kur në kurës, asë një që kap, s'ka Franca. S'ka Franca dhe s'mund këtë Franca. S'ka Gjermonia dhe s'mund këtë, s'ka asë një vend. Pse? Sepse ka marë përgjigje. Kam asë një vend fare. Ka marë përgjigje. Studimi bërë në 188.000 raste. Studimi anglosakson. Ka faktuar se nuk duhet bërë. Ka faktuar se ka me shumë dame se do bira. Ka faktuar se ndjerë me shumë probleme se zgjidh. Se sa zgjidh? Ka nëjë se bënë. Po na duhet që kushurira, na duhet që dy klanët të dominojnë Shqiprinë. Klani Koleka dhe klani Nushi. Për Koleken është përfaqësues vetë kryeministri. Për Nushin u zgjodh Vilma, sepse edhe Xhaxhi Gogot fëmijët e tij duhet të hypin qiell tani. Edhe po marrin Shqiprinë. Po marrin Shqiprinë pa patur një laborator një ditë. Tjetri merr sterilizimin, po është krimor të denon. Të vret Zotit vreta më thonë me këtë që bën. Kemi marrë dy, kemi votuar dy kredi këtu të Këshillit të Evropës. Kemi bërë aparaturat më moderne. Kemi ndërtuar ndërtesën më moderne. Keni firmos dhe keni votuar kredin për të përgatitur për dorues të tyre. Dhe tani shkon e merri njëri, mik të Edi Ramës, që ka një ndërmarrje me një murator, me një kapital 1500 euro, në Perugia apo në Foxhia ku është, dhe i jep koncesionin tjetër me 60 milion euro për sterilizimin.
andor cum, fisti për krimin. Zoti Idrizit, më falë të se, fisti për krimin. Ndor cum në një vend të botës, që këtë kapet krye trafikanti, si të arrestue, ajet sula, falë, falë punës së shkëllqyrë të prokurisë dhe shishit, të shkoj ministrit i thotë, se kemë në unë, dhe për ta besuar, ti qoj dhe ajetin, ajet Zyberi dhe Korps, që ka pas menager, ti thotë të një të gjë, ajet o gjangë, nuk e kemë nga sajmiri, e kemë nga prokurori dhe janë vërtetuara ato, të janë vërtetuara. Çfarë ndodh tjetër me këtë, më fani, më gjoni. Ajeti ishte pronar i sipërmarrjes së Thirrit, edhe i Tajvanit, edhe i disa sipërmarrje tjera. Tani, po pse? Sepse ai kishte parë atë, ishte përgjegjës i drogës. Ky ishte ushtar. Urdo? Qarë the? Kush? Zyberi? Po flasë për ajetë Sulenus, po flasë për ajetë Zyberin. Po. Tani ka misione tjera, laj Zyberi. Po. Ajeti, në vend se ti konfiskohen të gjitha pasurit, si që përcakton ligja antimafje, si që përcakton kushtetuta, të gjitha pasurit lejohet, krye mafiozi Besnik Sulaj i falimentuar, ti kalojnë vllaut të tret dhe të mos konfiskohen. Atëherë, pse ndodhin gjitha këto benefite? Ta themun, ja u themun ju pse ndodhin. Ndodhin se Rama është bashkëaksioner me te. Sepse Rama me Olsin kanë parkimun. Ndryshe mbi në këtë botë kjo s'mund të ndodhi. Mbi tokë, një kryeministër që toleroi një gjë të tillë. Pse nuk flet këtu? A mos ka ardhjeri të ka thënë që ka kërcënu me jetë një investitor të huaj, këj Besnik Sula? Të ka ardhë apo jo? Thuja u këtyre pak. Investitori huaj do vinte të bënte një investim shumë serios në Shqipëri. Dhe të ndihmonte mbi 1200 familje që i kanë fëmijë pa bukë në Ballkan. Pa bukë. Investitori huaj merr nga Besnik Sula kërcënimin, se ka ramin tani, ka ramin garaj, dhe ka fut ramin parking. Dhe i thot, guxo thot, po do të vrash. Do të vrash. Çfarë bën investori huaj? Vjen direkt dhe takon këtë burr këtu. Këtë këtu. Sjeti, mirë, ja, s'është Adriatik. Kaq. Vjen dhe takon këtë burr dhe i thot, po sigurisht e ka takuar, mund të them unë gjëra që janë këtu. S'mund të themun kur gjëra që janë. Po, mirë, vjen dhe shkon. Ti vërtet nuk je Adriatik lalla, por ti ke një kryeministër, ti ke një prokuror të përgjithshëm, dhe ti këte, për 100 arsye, je i detyruar ta denancosh dhe të majtë qëndrimin me rrept. Kështu thoshte edhe zonja e kulturës, si puna jota, thoshte. Që ai thoshte, nuk u rrah për gazetari, nuk u rrah si gazetar, por u rrah si spektator. Po kjo logjikë është logjikë të mërshme. Ajo e shtyr nga rama përsëri gjëra të tilla, më thonë. Drejtor teatri që shkon e bie grusht tash kërmë atje në teatr, po është rrugaç i pa konceptueshëm, më thonë. Ajo është turp i kombit, s'ka dot ku në një teatr kombëtar drejtori të bëj këtë. Edhe i dilet zot në parlament. Prandaj, ja pra, sepse Rama i merr për vete koncesionet. Pa diskutim. Njërës të afër të ti, e kam thënë shumë herë. Ky u ka thënë vetë. Kam i bëjmë më urdër të amës këtu. 320 milion euro nga buxheti shtetit. Fluturoj në xhepat e hajduturis publiko-private. Ato që janë koncesione publiko-private, tyre janë hajduturi publiko-private. Më të nevejshme, më të të mërshme. Po. Po të vëshëja, më falni, në gjori pak, të vëshëja që me kushtetut, të themi gjë,
ka një kompani të njohur në Zvicër e cila bën dhe doganat të shteteve të dobta. Mund të ketë dhe tjetër, po një diu. Kjo është një kompani që janë disa vende, jo pak, që është vërteta, që ja kanë besuar krejtësisht doganat. Në bot nuk di një kompani, nuk di një shtetë që lëshon tatime. Absolutisht. Nuk di kur. Po pse lëshojnë tatimet? Po lëshon, a do një historin apo jo? Kompanie huaj, e tjere një kompani serioze bastër, i lutët Olsi Rama dhe Gazdemi, të dy, ja u themu një historin. A ne e mërë t'i këte punën e mledhjes të vëshës? Po, reale këtë që u themë. Kompanija e thotë, që jo, nuk është fushë e imi ajo. Jo, nuk është fushë e imi. Oshtë, unë ju thëse, unë pot ishte, do të sulmoja kompanija. Nuk është sulmoja. Nuk është fushë e imi ajo. Unë thotë, unë të bëj modelit e këto, po unë merë me, jam kompani bastësh. Jam kompani serioze në Hong Kong bastësh. Jo, e thotë. Marin fusin edhe mjerot e stërmjerot aty, langojt për ti edhe kompanija, i keni të gjitha të botuar media tuja, të gjitha këtoj kanë botuar media tuja, unë i kam informacionit sakta, po, tani do t'japin, dhe do t'japin 100 milion së problem. Zotri, ti po i bën shqiptat me harrua vjetën e Floririt që u bërën në krabë. Me këte. Kjo është akt antikushtetues, akt i shëmtuar. Dhe i themi Edirams të hyqë nga këto, se mënyra absolute, do bësh përgjegjës për çdo qindar që po vjedh bashkë me klanin tënd. Po pse mos të themun ty po i vjedh me vllain tënd? Nuk të thash unë që ishte Olsi, të thanë gjithë mediat, të nxorën të gjitha dhënat, se Olsi ishte me kompaninë. Po kjo do të ishte për etik. Në çdo rast, ti do ta mbyllje me njëherë dhe do u faktoje shqiptarëve që kjo s'do ndodh kur. Do të tregoj një histori. Tu. Një mik i imi, shumë mik e kisha, ish kryeministre Malajzis, njëherë, si një vend i Commonwealth-it, marrëdhëniet më kryesore kishte me Anglinë sigurisht, dhe do kishte një ndërtim dig, një ndërtim hidrocentrali të madh me kompani angleze. Çfarë ndodhi? Mediat britanike thanë ka marrë në shetë. Ashtu dhe po. Një të anullue nga e para të këfrullit, edhe ishte një 4 miliard dolar dhe. Tani tha, do marri kusht të doj pjesë në bid, po kompania angleze nuk do marrë pjesë në këtë bid. Sepse, ai ruajt integritetet e ti, sot është në i tërhequr, por një burë me integritet të jashtëzakonshëm. Pra, ngri kundër koncesionit skanerëve. E di pse keni, se ju jeni partia kanabisit. Ju jeni partia kanabisit. Skaneri, ju nxjerr ju kanabisin të gjithë. Dhe skaneri është vdekja. Edhe kamioni që kaloi, skaneri ishte filmue, fotografue, edhe me deje të kanabisit. Edhe me lurë, edhe me gjethë, edhe me fara. Të gjitha i tregonte. Po, syri doganierit militant partije ishte imbyllur. Ishte imbyllur, se u kapë kamioni, u këthyë prapa jo imazhi, edhe doli. Pra na i beteja ju i me skanëri. Mashtrimi ju i shumë i keqë. Shikoni si këtë keni bërë. Që ta di për ju tjerë, se jo për këta sflasur, se këta janë tavë. Qar kanë bërë? Ne kishim një marveshje me këte kompani, për ta vendosin gjitha pikat, dhe me një fatur për deklarat, me një fatur për deklarat, 38 euro. Po, 38 euro. Por shpenzimi zbritshëm. Shpenzimi zbritshëm. Çfarë bëhet ju? Kompania do mlidhet në vit 14 milion euro. Ju bët kundërtën. Ju prap, për nda para, i thati jo, këta do paguaj 22. Për në qofë se splotsohen 14 milion, tja do ja japim nga bugjeti shtetit, nga aparate taks paguzve. Që ishte kjo më?
si të vjedhin buxhetin për sëri. E mort me heq, e bët këtë dilë që të vjedhin një parat e buxhetit, dhe ai vazhdo në punën. A ju kujtohet ju, lotaria austriake? Lotaria austriake është lotari publike nga më seriozet në Europë. Absolutisht. Fitoj. A e dini mordalit e tyre të të mërshme, të ediram se të atia, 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 me rrada më tapër. A ju kujtohet? Që do të anullojmë të apër? Kujni tani? A jo po funksionon. Dhe u jam i bindur që austriak zbatojnë ligjin, sepse në çdo në tërsinë e tyre, ata nga biznesmen më serioz dhe i kanë zbatuar ligjin. Ku e keni? Pse se përmendni? Pse nuk e thoni? Po Skavica, do vim të Skavica, se shqiptar duhet ta dinë. Në vitin 2005, Sali Berisha dhe qeveria që erdhin në pushtet, gjeti një kontrat të firmosur nga Fatos Nano, me kompanin e madhe, të njohur, King Lore, italiane, zbashkë me grupin financiar, me një projekt të gatshëm për të filluar punën, me një projekt i cili krijonte një digë gjigande që kalonte në Maqedoninë dhe thellë, një projekt i cili krijonte e linte dibrën pa një plan tokë. Ky ishte projekti. Dhe e vërteta, kjo ka qenë dhe ideja inxhinierëve tanë në kohën kur ndërtohej kaskada. Mirë, po problemet sociale ishin shumë të mëdha. Dhe ne morëm një nga kompanitë më serioze franceze. Jo nga ato falsot që ngul hujt, aty ku i thot Rama në për qendër Tiranës, po një nga kompanitë më serioze të energjetikës. Dhe kompania bëri projektin, bëri studimin, bëri çdo gjë. Italianit i thamë, ne nuk e pranojmë tani se kur del këtu ti mbahesh për ministër, o turp i madh më thapë. Jo, nuk mbaroj, se do populli do sjarrime. Populli do sjarrime. Kur morëm ne atë i themi kompanisë, shiko. Ne do ta nxjerrim në tetë. Ju do të përfundoni sot Birshën. Ne do nxjerrim, dakor, shumë shpejt do marrim. Shumë shpejt do marrim. Ne do ta nxjerrim në tender. Por, nash një mënyrë me projektin tënd. Zoti Palla, të lutem. Hajde merr. Zoti Berisha, përfundojeni. Hajde dhe merr pjesë në gar. Bëm garën, caktuam 3 pikë. Ajo nuk mori pjesë. I ofruam 10, s'pranoi kurrë, sepse kishte projekt tjetër. Po ashtu, si a i përdo. Si që a i bëriu. Dhe që a ndodhë tani? Ky Suzeri lejohet të filloj në të kundër të nësaj që duhet filloj. Të filloj ja afër Gryks, por të filloj në një fshat për asgjë. Po pse? Se Suzeri na jep tituj, na jep benefice e tjere tjere. Dhe shkon hidrocentrali me rëndësishëm regulatori vendit, si qenin vresht, pas një vlerë. A e dini se jam para kamerave, kur kam deklaruar se qeveria shqiptare do jap kurte. Qeveria shqiptare do ndërtoj vetë këte, dhe ja u them dhe njëherë, nga të gjitha hidrocentralit e Shqipërisë, nga të gjitha punat publike që ka ngelë për të bërë, më fizibel, më i levërdishmi i të gjithave është Skavica. Për ndryshe, çdo litër ujë që zbret në kaskadën, do t'i paguash taksë. Dhe që është mbi prurje normale të drinit. Po pse ta gjobisun vetën? Pse të mos e ndërtojmë? Shtet jam. Dhe u tërhoqa. Unë që nisa, që bëra studimin, unë u tërhoqa. Jo, thash, do nërtojnë vetë. Se nërtova unë, do nërtojnë qeveria pas me e. Se nërtojnë do të kjo qeveri, e nërtojnë qeveri tjetër. Por nuk lëshohet ajo. Se me kompletim në saj,
kaskada merë një vlerë edhe një herë më të madhe si që ka. Po kemi mbush xhepat, kemi mbush valizhet. Kripaju ka në një vend në botë që të sjelli rritin e akcizës për naftën, birën e prodhuar në vend. Jo më zëtërin botë, s'ka me një njërzore që e bën këtë, e bën vetëm ai që merë një valizhe me euro. E bën vetëm ai që merë një valizhe me euro. Edhe thot do t'ja u bëj. Dhe e një votoj këtë, votoj këtë. Nuk kutoj, grupi votoj kuna, i votoj pro. Kisë marë parë, ta i sëllëshon dhe do. Ku mund të shonte? Prandaj, ju i një qeveria, erdhëm, vodhëm, ikëm. Do ikni. Do ikni dhe me shpejtësit madhe. Mos bëni këto që po bëni, se në mjërë absolute. Azil politik kush nuk u jepi. Ja u them këtu. Jo, absolutisht. Se kjo përpjekje e madhe që po bëhet për dënua korrupsioni në Shqipëri, synon ju. Ju! Tani, zoti kryetar është me interes për gjithë publikun e Shqipërisë këtë politik. Po, edhe me dhe që është me interes për publikun. E mbylla me këtë, Tani kërkoj dhe vendjen tuaj dhe shqiptarëve çdo lezoj këtu. Doktor Berisha, ju përshëndes. Unë quam Erdin Karamuço. Arsyeja pse po ju shkruaj krahas respektit për ju është se unë kam patur unë jam emëruar në shtator nga Transparency International Berlin si team leader për të hartuar raportin e antikorrupsionit për Shqipërinë. Dëgjojni pak. Grupi drejtuar nga unë u ngrit dhe filloi të bënte testimet dhe mbledhjet e informacionit në teren. Mas dërgimit të 4 kapitujve në Transparency International në Berlin, qendra në Berlin u shqetësua shumë. Prishtin. Dardha e ka bishtin mrapa. Dhe bishti kësaj dardha është George Soros. Dëgjojeni pak. Jo, pure madhe, kushtet se... e ka gjetë ky. E ka gjetë ky që shkruan. Po. Ka marr email-e, unë e di se është George Soros, mos harro. Po, lutem, ju lutem mos ndërhyni që ta përfundoj. Para Sorosit, një krye spekulanti botëror që mbështet klikat komuniste në vendet ish komuniste, unë kam interes në vendit tim, edhe zhvillis nga pozicioni kur. Mësoj e këte. Ai mund të fus fron nazin, t'i bëj eloje, të cilë e kam ndjek unë për shërbimet tjera, e di Rams, po s'mundet kur të mashtroj për shqiptar dhe këtë mënyrë. Ja që farë thot. Ka marr email-e ku kërkonin për sritë të testimeve në mënyrë të paargumentuar. Në muajin dhjetor të 2014 dhe krejt papritur, kërkojnë shkarkimin e gjithë grupit dhe mbas 3 muajsh fillojnë procedurën për mbylljen e TIA-s në Tiranë. Edhe sot e kësaj dite, unë nuk di se cili ka vijuar me tej punën në vendin tonë për të plotësuar raportin e indeksit, i cili nga të dhënat që kam përpunuar, në atë kohë është i deformuar. Skandali që morën vesh më vonë ishte se ata komunikonin me një person të tyre në Shqipëri, i cili me pritshmëri të lartë ju thoshte se ata nuk janë dashamirës ndaj qeverisë dhe disa prej tyre kanë lidhje me partitë të djathta. Drejtori ekzekutiv i Transparency International në Berlin është ish kryetari bashkisë së Budapestit, mik lidhje ngushtë e George Sorosit dhe mik i Edi Ramës. Mik i Edi Ramës. Gjithnjë midis Sorosit edhe Edit, ju themun sheshe la fam. Po kjo është histori tjetër. Histori tjetër kjo. Po vazhdojmë me këtë këtu. Se midis Edit dhe Gjorgjit është sheshe la fam. Po, me dokumenta. Ja, si që është, e din kjo. E din, të gjitha, to e din. Ti se din. Pra,
Në vizitën në Berlin në gusht të 2014, Edi Rama zhvilloi një takim kok për kok me këtë person, miku i Sorosit. Natyrisht takimi dhe siç duket i la parusi që mos të më dëmtoj statistikat. Prit. Pasi kishte premtuar, Kjo është e vërteta e luftës korrupsionit dhe raportit Transparency International për Shqipërinë. Ju përshëndes dhe mbetem i gatshëm t'u jap çdo sqarim. Tjetër. Faleminderit. Zoti